Kjo është një nga ato mbrëmjet e bukura të korrikut kur ndjen të përgëdhelesh nga ajri i ngrohtë edhe nga emocionet, kur durojnë që të të vrasin edhe sandalat me takë të lartë dhe që të duket sikur je një diva aty në prapaskenë. Kur mora ftesën për të prezantuar Miss Shqipërinë në këtë 25 vjetor, të them të drejtën nuk e mora thjesht si një ftesë të zakonshme, nga ato që ne njerëzit e ekranit marrim vazhdimisht, por e mora si një vlerësim, si një privilegj për bashkëtesën time për 25 vite me radhë me Miss Shqipërinë, që edhe kur nuk kam qenë aty fizikisht, kam qenë gjithmonë aty me zemër. Kam emocione, pse ta fsheh.